është një shejtan, e ka emrin Khinzab. Puna e tina është që kur të lidhesh ti në saleh, më munu me ta pështjell çështjen e saleh, me të bë vezvese sa të monet. Njëri prej shokëve të Rasulit alayhi salam, Uthman ibn Abi As, shku te Rasuli alayhi salam dhe ka thënë ja Rasulullah, shejtani po më pështjellet shumë saleh, po ma pështjell shumë leximin, po më pështjell çështjet në saleh. Ka thënë Muhamedi alayhi salam, ka thënë ky është shejtan i cili e ka emrin e Khinzab, e kur ti vrejsh vezveset e tina, qysh je të falë? Çka me ba? Ka thënë Muhamedi alayhi salam, strehohu tek Allahu për këtina, për këti Khinzab. Edhe vepron kështu, qysh je të falë, e kthen pak kryt në të majt. Jo shumë, jo sikur kur jap selam, jo kështu, veç pak në të majt. Kthehesh pak edhe kështu. 3 herë. Sikur e pështyme, po nuk qet kur gja prej gojës, veç pak frym. Subhanallah. Tash do të folëm pse kështu. Domthon 3 herë. 3 herë. Ka me kthy, ka e majta. E ka thonë ky, masi e ka bë, thot ma ka largu Allahu azza jall këtë shejtan, masi kum vepru kështu që ka urdhëruar Muhamedi alayhi salam. Kështu që vepro kështu o musliman. Po subhanallah, pse në të majtën? A din pse në të majtën o musliman? Po shkak se zemra e insanit është në të majt. Domethënë, edhe kështu kur don me mri zemrën me operacione me kështu, shumë ma lehtë mrin ka ana e majt. Wallahu alem, dohet që për kët shejtani vjen ka ana e majt. Po e çuditshme musliman pse veç pse kështu? A din pse kështu musliman? Pse çikaç është forca e shejtanit. E largohet. Se hans ka mundësia, i veç vezvese. Domethënë, një çikaç prej insanit edhe largon. Kështu që strehohet tek Allahu azza jall edhe veprohet këtë formë që ka urdhëruar Muhamedi alayhi salam edhe mos e mërzit se ka me largu Allahu azza jall prej teje.